Fakulteti Shkencave Politiko-Juridike në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës është kthyer në një pikë referimi për gjimnazistët që përfundojnë arsimin e mesëm. Ky fakultet ofron 5 diploma të dyfishta fal marrëveshjeve që kanë shkruar me 4 nga universitetet më prestigjioze në Europë. Fakulteti Shkencave Politike-Juridike pranë Universitetit Durrësit ka tashmë 5 diploma dyfishta. Këto diploma dyfishta janë me 4 universitete nga më prestigjiozet në Evropë, duke filluar me Universitetin e Nicës në Côte d'Azur të Francës. Me këto universitet ne jemi në partneritet për një diplomë dyfishe në master shkencor të administrimit publik. Kemi një diplomë dyfishe me Universitetin e Gjenovës në Itali në shkenca ndërkombëtare dhe diplomatike, bachelor. Kemi diplomë dyfishe me Universitetin La Sapienza në të drejtën evropiane të krahasuar dhe po me Universitetin La Sapienza pranesh zhvillohet edhe një diplomë dyfishe bachelor në bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik dhe së fundmi kemi një diplomë dyfishe në ciklin e tretë të doktoraturës me Universitetin Tor Vergata të Romës po në Itali. Të pesta këto diplomat dyfishe janë të shpërndara në të tre departamentet që ka Fakulteti Shkencave Politike Juridike, në drejtësi, në shkenca politike dhe në administrim publik. Dhe jam krenar të them që fakulteti ynë është fakulteti i parë në rang Shqipëria, por dhe në rajonin e Ballkanit Perëndimor me një numër kaq të lartë diplomash të dyfishta që ofrohen për studentët tanë. Fitin e ardhshëm studentëve do t'u ofrohet edhe një program shtesë. Universiteti Aleksandër Mojsiu ka një numër prej rreth 20.000 studentësh dhe renditet i dyti në vend pas atij të Tiranës.